Pyetja tjetër thot, Allahu i dhënë mirësi, sa është distanca për të cilën lejohet që të bashkosh mes namazeve dhe të shkurtosh ato? هذا سؤال عن المسافة التي تبيح الجمع والقصر في الصلاة. أيضا اختلف العلماء اختلافا طويلا في مسألة السفر المبيح لأعذاره ورخصه، والاختلاف في هذه المسألة طويل بين الفقهاء، وهي من مسائل الاجتهاد. والذي يظهر لي والله تعالى أعلم أن السفر لا يحد لا بزمن ولا بمسافة، وإنما هو محدود بالعرف، فكل ما عد في العرف سفرا فإنه في الشرع سفر، يترتب عليه أحكام السفر لعدم ثبوت دليل يشترط في السفر المبيح لرخصه أن يكون في مسافة كذا أو أن يكون في مدة كذا. وهذا القول قول جماعة من العلماء، واختاره جماعة من المحققين ومنهم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. وعلى كل حال المسألة كما ذكرت مسألة خلافية اجتهادية، والله تعالى أعلم. Thot shejhu i nderuar, për distancën që duhet të përshkruhet në lidhje me shkurtimin e namazit dhe bashkimit, që të quhet njeriu musafir, domethënë që ta shkurtojë namazin dhe ta bashkoj. Thot shejhu, edhe në këtë çështje ka kundërshtim mes fuqahave, dietarëve të fikut, dhe ka prej tyre që kanë lejuar, domethënë me pak kilometra, dhe ka që kanë lejuar me shumë kilometra, por që nuk ka një rregull veçantë dhe një argument të domethënë që e ndan dhe e shkëput këtë çështje që të ta marrim si përbazë argument. Prandaj thotë, mendoj se më e sakta është fjala tek për të cilën e kanë zgjedhur shumë prej dietarëve, para shumicës së dietarëve thotë, dhe atyre që konsiderohen prej njerëzve që kanë vërtetuar fjalët e medhebeve dhe që janë mbështetur edhe më shumë në argumente. Një dhe një prej tyre është edhe Shejhul Islam Ibn Taymija, Allahu mëshiroft, që kanë thënë se distanca nuk matet me kilometra, por ajo që njihet në zakonin e njerëzve që është udhëtim, pra ajo që njihet në zakonin e njerëzve që quhet udhëtim, njerëzit e quajnë udhëtim atë, ajo është edhe në fe merret për bazë për të shkurtuar namazet. Pra çfarë njerëzit e njohin, e kanë të tillë njohur që nëse përshkruan këtë distancë, ti ke marrë udhëtim, pra ke marrë udhë, atëhere kjo lejon domethënë shkurtimin e namazit dhe bashkimin e tij. Allahu e di më mirë.